Mirë mbrëma të ndëruar të leshikues. Diaspora shqiptare ka luajtur një rol të rëndësishëm për Kosovën që nga vitet e 60-ta, periudhë e shënuar nga konfliktet e pastaj edhe përpjekja për pavarësinë e Kosovës. Diaspora ka kontribuar në forma dhe në mënyra të ndryshme si mbështetje financiare, ndërhyrje diplomatike, ngritje të ndërgjegjësimit ndërkombëtar, si dhe pas luftës po ashtu edhe me investime ekonomike. Një prej njerëzve të cilët kanë kontribuar shumë për çështjen kombëtare nga diaspora që nga vitet e 60-ta, është edhe mysafiri imi sontëm këtu, i cili ka ardhur nga Maqedonia e Veriut. Tani është biznesmen i pensionuar, kurse në kaluarën ka qenë pra veprimtar i shquar i çështjes kombëtare. Fjala është për zotrin Mamer Seferi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin personale. Mirëmbrëma, mirë sugjeta, më lejoni njëherë t'ju përshëndes ju, stafin tuaj, edhe gjithë shqiptarët ku ndodhen në katër anët të botës. Natyrisht, diaspore përmend të disa herë, unë kam pikën të dobët për diasporë, edhe një përshëndetje special për ata. Është kënaqësi t'ju kemë në studio. Në fakt, jam mahnitur me gjitha dokumentet të cilat mi keni treguar për punën tuaj personale në radhë të parë, e po ashtu edhe për punën dhe kontributin e palodhshëm, pra që nga vitet e 60-ta të gjithë komunitetit shqiptar, kudo që janë në botë, kur ka qenë në pyetje lufta për Kosovën. Dhe me gjitha atë kontributin e madhë, nuk kini shfaqur asnjëherë në media. Dhe kjo ndoshta është hera e parë që ju keni pranuar që të delni në një medium dhe të bëni publike pra gjitha takimet, gjitha dokumentet që i keni bërë, sepse e thashë edhe në hyrje të emisionit, pra një prej formave të kontributit ka qenë edhe ndërgjegjësimi ndërkombëtarëve, që në Kosovë duhet të ketë ndërhyrje, pra Kosova duhet të shlirohet, po ashtu kishit madje edhe shkrime kur keni kërkuar që Serbia të bombardohet. Pse? Po pse, si përmend të disa herë, unë kam dalë për vendlindja 67-ën. Atëre nuk kishë shumë mërgjimtare ose diaspore. Mirë për njëri u kur largohet për vendlindjen, automatikisht lidhet më shumë me vendlindjen, edhe e ke mali. Edhe kur digjonim shëmbëll atëre me 68-ën për flamurin kishtë e puna, pëstaj të edhe të njenën demonstratët, pëstaj kur fillu në helmimet edhe shkollat edhe gjerat, edhe shpërthevi ajo gje, edhe ishte pandurushëm. Unë nuk u konsideroj vetën kush e di sa kam batë, se neve kemi në realitet shumë dëshmore, kemi edhe invalidë. Edhe një persyet ke nuk kam menduar ke është arsyshëm ke të dalë dhe para gjitha atyne, kërse unë jam njallë mirë e përgëzoj këtë lirinë tash, Kosovën nga është e lirë, me familje jam në regull, jam këtërë në vëllindje, edhe krej këto gjenat më kanë bërë mua të kecojmë, edhe me vënd të zmadhoj gjerat edhe, por sinkerisht kam dire vetën si obligim moral që të japë një informat në përmedia, edhe të flasë pak më shumë po është mundur për bashkombësit në mërgim kë janë, ose të shpërngullur kë janë të themë se dashë zoti ke këtheni një pjesë për ato prapë në vëllindje. Ato gjithmonë janë është folur, shqiptarët të diasporës kanë kontribuar. Shumë vërtet, spesifikisht për Kosovën është punuar, edhi, po thoi se gjithë kë kanë patur mundësine, kanë kontribuar. Me një lule e dy nuk vjen pranë vere, dhe unë vetë nuk kam bërë gjerat, po kemi bërë së bashkë me bashka dhetarat. Por ma aktiv situata ka filluarë, kur fillovit se unë gjerë 96-ën, kam kjene në Australi. Por, jetesën time ke fillova në fillim, ishte në Norvegji, në Danimarkë, në Skandinavi. Mirë po, atë teme do shtë adorim pëstajbë. Po,
Kur flasin tani për bashkadhëtarët në Danimarkë dhe në Australi, po, është në rregullun, mund të përmend disa njerëz, për të gjithë nuk u përmendim dot, por që kanë dhënë kontribut para se të fillojnë dhe të udhëheqin ose të bashkëpunojnë me bashkadhëtarët në Danimarkë. Këtë gje bënja në Australi, që atëre jetonja në Australi, edhe në Australi e formuam komunitetin shqiptar vonë të ose rrëth të djetave, pëse pa më populli edhe sa më larkë është më shumë të reka dheu, edhe pa më ke mëngon të një bashkim me bashkadhëtarët, më shumë që të rinë të filluan të rriten, edhe ne ke patën fëmi, ndjenim një kërsënim ke fëmi të mos në integrohen, asimilohen, ose martesë me të uoj, mos bëjnë edhe gjithë këto halit ke ka në mërgjimtarët. Edhe pëndaj e shifnim vetën, edhe ishte sa më mire këtë mund të bashkojemi. Edhe e bashkojmë komunitetin, u bëjnë një komunitet mjafti bashkore, forcuore. Atje ne nuk lonte në një rol kufi, feje ose krajine. Bolke ishe shqiptare edhe të gjithë ishim bashkë në komunitet. Kur pamë ke komuniteti vete mirë, edhe pësardhi koha... Të formoni edhe shoqatën, po para se dalim tek shoqata, ndalim i shkurt pak edhe tek familja juaj, sepse natyrisht që pas gjitha punëve që i kini bërë ju, pra po a ka qëndruar familja juaj, pra bashkëshortja, të cilin e keni arbreshen nga Italia, dhe e keni pashtu dhe historinë shumë interesante të njohjes me të dhe martesën që i kini bërë, dhe pashtu edhe 4 fëmijët tuaj. Do të shojmë fotografit dhe kështu do t'i komentojmë në pika të shkurtra, pasaj do t'kalojmë tek aktivitetet e shqiptarëve. Kjo pra është fotografia me shorten. Po. Kjo ndolli 75 në tje, unë në realitet jetosh Australinë atë kohë. Mirë po ardhi në moshë ku duesh të formoj familje. Edhe unë pata do, ashtu si zhdori tjetër e di njofësi, mirë po e disha po martojmë atje dhe nuk do të kthejmë me në vend lindje. Kështu ke këtena nuk u isha dot, se ishë situata si ishë. Në vëndlindje në presë, po së atyre që unë me preardhe jam për presë për e madhe, për ashtu qojtur Makedoni, edhe atyre nuk u këthe e shadot, për arsuet se kam kjene i përndje, kurse mire shame qeshjeve kombëtare. Atyre e vetë me rrugë këmë beti e di, unë të shkoj në Shqipëri. Edhe unë isa për në Shqipëri, pre Australi për në Shqipëri. Mirë për të ambasada atyre e di, u befason ato pa kilimin tim, edhe i thanë për aja duhet me grupët të shkosh, është sistemi ashtu, po edhe po shkove të gjeshë nuse nuk është vështirë këtë të dzirë, ja ashtë këtë e në atena. Edhe në këtë rast, në realitet, më sëgjeroj i sekretarit të ambasadës Shqipnisë në Romë në Italië, tha, ma tëre po do me ake kefe, tha, shqiptare me tradicione, me gjena, hecë mere një arbëreshe. Dhe jemë si në kërtur, nuk kisha di, jërë nuk u dinja për arbëreshet. Kështu e ke, pëstaj, me shkrovi, spedzano albanese, prapa nuk u isha sigur, të unë me në tova vetëm me përcilën të edhe. Pëstaj, u interesova dhe në stacioni të Ermini atje në Romë, kanë në qenëre informative. Shkova aty edhe tematizot një utë ke punon të aty. A më tregu si shkojt këtu edhe që shkjo spedzano albanese, më kuton. A i mëni një fare fletore kështu, e hapi atë, kur po shofa albanese, i temati, më që janë këto tërë albanese? A tha, ato janë albanezë, tha, shqiptare, janë gjitha ato katundet, koloni, me Skenderbeu, në kje ka në shkujë, ua, thash. Po ti më paje mu, kështu e disi, e tha, po ti që kërkon ati, e tha, se shumë historike gjevën, po thash, edhe unë jam albanezë. Atër, rime kujdes ati, e tha, që
Po e prej kefe më gjatë tje, dhe nuk është letë të ata në përmënges, më kërsënoj dhe kështë. Jo, jo, thashe dhe unë jam shkiptare dhe shkoj atë. E kështu, pa. Po, po. Da, e pas, e keni edhe, kemi fotografi me, edhe me familjen tuaj, me fëmijet. Pas, po. Këtu janë prindrit, natyresh? Jo, këtu janë gjyshi me gjyshen. A gjyshi me gjyshen, po. Po. Janë gjyshi me gjyshen. Po. Ardhën në Australi, se martesën e bëmë në Australi. Mhm. Me gjithë familjarët atje. Po. Kalim të fotografit e tjera. Po, unë jam këtu me niprat edhe me mbeskat. Jam këtu. Po. Pra keni tëtë nipa dhe mbesa. Po. Tëtë gjithë. Po, po, po. Kalim edhe të fotot të tjera. E këtu, pra... Me keni dërguar edhe disa fotografi, disa i keni edhe me vete, dhe është numri kogja i madhë i gjitha aktiviteteve, kështu që natyrisht është e pa mundër brenda një emisioni që ti përmledhim të gjitha, por ja që do të ndalimi tek ato kryesoret. Ju këptoj. Pra, ju keni themeluar atje edhe organizatën, apo pra të themi, komunitetin e shqiptareve të Australisë fillimisht, pra në vitin 1975, për të hapur pastaj edhe radion... Ma 80-at ka kene në fillim, Youth Hostel ka kene dhe rinja, po 80-at të mes 80-ave. Dhe radion pastaj në radion e parë në gjuhën Shqipe. Cilat aktivitete, pra, qëfar keni bërë pra si komuniteti shqiptareve në Australinë atë kohë? Në atë kohë në realitet, ishte me më rëndësi si përmenda për para, këne di të mund të jemi grumbulluar, në di. Edhe, mirë po, funksionon të komuniteti në atë mënyrë, si thashë, pa në një parti, ose fe, ose gjithë. Në realitet, pëstaj, ne mbanim ato protestat gjarat kërë dëshmonim trazirat kje bëheshe këtu, por natyrisht mediat po në përcjellnin, por jo sa deshim ne edhi. Edhe u formu pëstaj Instituti Australian për Qeshjeve Shqiptarë. Kë në realitet mori një fakje tjetër komuniteti shqiptar atje. Pësa gjitha të është shokjatat si komuniteti edhe shokjata grus, ose klubet sportive, edhe gjithë shokjatat ofetare dhe gjekrejt, u bënë në ambrellën të Institutit Australian për Qeshjeve Shqiptarë. Aty ishim me shumë fatë, ishim për arsye se u inkuadronë edhi njërës kje ishin me autoritet të lartë në Australi, e kemi patur aty Adrien Buzo, doktor profesor shkencës politikë, kje ka i keni pari diplomat dërgurë në Korejën Jugut, e kemi patur Michael Sala, kje ka i keni doktor profesor gjithashtu shkencës politikë në Universitetin të Kamberës, kryeqytetin të Australisë, dhe këshiltarë, Gerard Evans, Ministerit të jashtëm të Australisë. Kështu u inkuadronë në pëstajet e të tjera njërës me rëndësi, kje ka në kjena atje, si Fatim, Jashef Kedvuknani, doktor profesor Avni Sali, pëstaj u bëj një këshil, po mund të lidzojme e kam edhe emrat gjenat, po dhe është zgjatur kështu. Me tjetër fjale, komuniteti pësaj mori një formë tjetër në institutet edhe gjerat në mirnin me më seriozitet. Gjithashtu mora të iniciativën, së shaty për të fotot edhe kish, e bashkohëm këto Shqiprinë me Australinë. Zotë Njesat Myftari ka kene Ministeri Diasporës, edhe në realitet mua më bënë ftesë, unë kam patur disa ftesë prej Shqipëri, edhe keva atje, 93-në, i bëmë këto takimet gjerat, ishin të interesur të di nësa jemi të bashkurës si komunitet, edhe valmund të bindim do investitorët. Në realitet, kjo është institutit kjo jam të folur, këshilë institutit,
Edhe atëre në realitet edhe se gjeruane, me ofronë të bëjmë e ndër konsulit, po unë e një gjithë atil nuk pranosha. Do të për arsuet se si thashe kisha këto zotrinë të ke, ishin me ato profesione atje shkencës politike, unë nuk kam ditur atë politikën kjofte dhe me gjithë se kam për cilë atje mjaftë, por se kish më kompetent për mua për atë punë, ftova pëstaj inderorin e Sat Myftari, Ministrin Diasporës, e njoftova me këto, edhe bëm ato takimet, bisedimet në komunitet. Po për Kosovën, kur filluat pro që ti bëni ato hapat e parë, pastaj të keni në vizite dhe veprimtar të shquar, si që e pomë dhe fotografin më herët të Adem Demaçit, pastaj presidenti Rugova, i cili ju ka vizituar dhe keni pasur mik të ofërt, në një prej fotografive që i keni madje aty ishte edhe kryeministri tanishëm i Kosovës Albin Kurti. Po, por është kur në realitet për Kosovën gjithmonë ka qenë qëllimi e ditë të jemi të bashkuar. Ja, kjo, pra, kemi fotografi në këtu me Ibrahim Rugovan. Po, isha më rrjet. Po. Po, në realitet, si dëshmo të ju, unë kam patur ftesë, edhe përnda ju tregova originalet, dhe House of Representatives edhe për Kongresi Amerikan, e kam kjena atje, e kemi bëra të takimet, ku mora pjesë bashkë me alternativën Kosovës kja atë në atje, ishe inderuari presidenti Ibrahim Rugova, akademiku Recep Kjosja, profesori Idriza Jeti, Lulieta Pula, ishin një delegacion kështu, kemi një foto tjetër, edhe pe atëre vetëm e bënim ato takimet sa më shumë botat tjetë informuar që pëndodhet në Kosovë. Kjo filloj nga vitet e 90-a, sigurisht? Por. Apo më herët? Jo, edhe më pare kemi kjo fillu më shambull me korespondin në kështu, se për 81, për stajvit edhe pas demonstratëve, veç fillu në dalgadal këto organizimet edhe gjerat edhe. Dhe ju organizonit pastaj takimet në të cilat vinte, pra Ibrahim Rugova atëherë, me komunitetin ndërkomtar? Po. Unë në Ibrahim Rugova me të vërtet ka kene një zotnik jo pati mi aftë autoritet në për instancat spesifikisht Amerikan. Unë të shukronja të rakon një 14 dite ishin bashkë edhe më shumë atëre ishin këto takimet sa më shumë këtë informohen edhi në senatin, në kongresin Amerikana, të këshin senatorë dhe kongresmenë dhe gjera, takimet ke bëheshin me gjitha to ke kanë patur autoritet në Amerike. Bashkadhëtarët atje në Amerike, pas mentimin tim edhi Dio Guardi, Joseph Dio Guardi, ish kongresmeni, Jim Gjemaj, Ajdar, Heri Bajraktari, edhe gjithë këto, ato në realitet, ati e gjitha një organizim gjithashtu të forte, edhe i përcull në tjetër erë njeri tjetërin informatat, u koordinohë më pëstaj, bëra një ftesë këtë vijë Joseph Dio Guardi në Australi, sa më shumë të sensibilizojmë punët me kjeverinë, me shtetin australian. Pa, kemi video numër 3 më duke të regjia, që është prej vizitës e Dio Guardit në Australi, dhe do të shohim dhe do të komentojmë bashkë. Aty është... Kjo është në Danimarkë. Po, është tjetra video. Po, është kjo? Po. Mina, you must be very tired.
How nice you always look. A lovely. I expected that. Okay. I'm not going to take too long. But I could have said you want for most welcome. The bomb and then. Pra, jeni sigurisht ju aty? Po, e pari isha unë kje fola, prezentova e Gjohënë. Këtu ishte edhe Ibrahim Rugova, dhe pastaj, qëfar ndodhi pra pas këti takimi? Pas takimit në Amerikë, ose këtu në Australi? Këtu në Australi. Këtu në Australi, pastaj neve që kishim bërë agendën, plan programin, edhi, pe kohën kje do të vijë atje, edhe kishim organizuar takimet, do shta keni një kundi takimin ke patëm me Kryeministrin të Australisë, Gerard Seventh, me komunitetin, me gazetarët, banim nëpër universitet takime me keveritarët australian, me mediat. Cili vit është, zoti Seferi, këtu, cili vit është? Kjo ishte 91, më duke që 90 o 91. Pra dhe në atë ku flitej për luft në Kosovë, dhe natyrisht që lufta ishte pa shmangshme, pra dita ditës, dhe kështu shtetet e para filluan që të shkëputëshin nga Jugoslavia, të cilat u shkëputën gjithashtu me luft, dhe sigurisht nështa që edhe ju e dinit që edhe Kosova është drita saj rruge. Pra, në Kosovë po bëheshin edhe pregaditjet e para të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, por që në atë periud, pra, kur po flasim, edhe të cilat i kemi fotografit dhe videot ku keni mbajtur dhe takime me presidenti Rugova, ka qenë Rugova i cili ka kundërshtu, pra, që Kosova nuk është e gatshme të jetë pjesë e luftës dhe do të gjindej dështë ndo një rrugë tjetër paqësore që Kosova ta fitoj lirin. Pra, cilat ishin bisedat që i bënit në atë ko me Rugovën e pashtu me komunitetin ndërkomtar? Qfar informacionën nxjerrshit për Kosovën? Shif, bisedat natyrisht gjithmon ishin që të gjdo të bëhet edhe natyrisht shif e shik e Kosova nuk do të shpëtoj pa me pas gjak dherdhje. Mirë po, unë personalisht gjitha të kohën kë isha atje, nuk më ra në besh e di kë shëmbëll Rugova të jetë të kundër. Natyrisht e tërë kohën kemi folur për pake me demokracie dhe gjitha të njënat. Por, për puna në luftës se di diskutimet përstaj më shume janë bërë me bashkadhetarët edhe këtu në për Evropët, që unë kam levizur edhe këtena mi aftë. Edhe ishte kjartë ke duhet pregatitur. Unë në realitet uzgjova prej komuniteti shqiptar në Danimarkë, kryetarë të emergjensën. Po, sepse pra keni shkuar pasaj në 96 në Evropë, në Danimarkë. Po, mirë po në realitet, unë më shumë kam njofur ato e kanë kene ma aktif parat se unë kontribuonja si në emergjensë ashtu edhe në vendlindja fretë. Edhe veç kur filluon e gjerat, atëre duheshe sa më shumë ne të sensibilizojmë qeshjen e Kosovës, të bëjmë fushatës sa mund të bëjmë edhe ekonomikisht këtë ndimojmë, po mbi atë paske pranova edhe ato obligimin si kryetar të emergjensës në Danimarkë, u bashkumë me kolegët të tjera, edhe u detyruamë të bëjmë pak më shumë vetëm atë fushatë ke banim atje, edhe unë isa unë për në Shqiprimet, ndimët. Pra, ju keni grumbulluar edhe më thata, ajo që qëfar ju ka shtyrë më te për tjeni pjesë e misionit personale, është një falenderim për gjithë mërgjimtarët shqiptarë, pra nga Kosova, nga Maqedonia, nga Shqipria, të cilët në atë ko, pra nga vitin 96, kanë kontribuar në të holla, pra
nuk janë shumë atë vogla, sepse i pamë dhe shifrat, i keni edhe ju në dokumentet e juaja, janë mbi 2 milion, pra, kruna. 2 milion 4 mijë kemi këtu me krunave e fjalë, por nuk janë... Janë vetëm për luftën e Drenicë, për të bërë armatim. Kjo ishte në atë moment brenda natës në realitet është bërë. Brenda natës i keni grumbulluar. Po, brenda natës edhe në atë mbledhjen të pare kesh fajt të pak këtu edhi, aty ishte në realitet ajo kjo ndollë. Mirë po... është shumë vërtet edhi kjo arsye si u thash për para është më shumë kjo edhi pas 2001-ën kjo dalë para medjave është të faliminderoj bashkombësit, bashkadhetare shqiptare kjo ndollet si në Australia ashtu e në Danimark kjo më mbesonë edhe gjithmonë më përkrahënë për bashkëpunimin. Si thash për para, me një lule, dy nuk vjen pranë vere, ditë se këtu kemi patur njërës si edhi që me të vërtet kanë dhënë, në atë Zymberi ka dhënë një kontributët të madhë, Remzi Maloku, Mustafat, Sadushi Indjere, Dobroshtit, edhe gjithë këtoj të tërë konë bëshin këto të bimet edhe organizimet edhi, që të ndonim sa më shumë e ditë të kontribojmë vendit. Edhe përndaj... Edhe ju personalisht kishit kontribua në një shumë prej 30.000 mangave atjere po. Ajo ishte aty. Sepse kanë qenë edhe të tjera, po në listën që keni këto. Pra po thoni që këto mbi 2.400.000 janë bledhur brenda natës. Kuj tja keni dërzu pasaj? Këto kanë qenë për luftën në Drenicë. Në realitet, ju dështë nuk patë rastin këtë ledzoni. Këto dokumentet, 2013-ën, unë dërzova ambasadorit Ylber Hysa, që ishte ambasador Kosovës në Makedoni. Atere unë në realitet e lashën diasporën dhe u këtheva në vëndlindje, duke kjene në nështetës Makedonisë, dhe isha të bëjnë një punë formal kështu, kje këto bashkadhetarët të dinë, kje nuk janë të fshirë, gjitha to sa ka në kontribure, kam këtu në dokumentet, këto kjo ju dëshmuotë, edhe... Pëstaj, a zotë një Ylber Hysa, ambasadori, a i dhato në keveri gjekundi ku e ka në vendin, por unë ndjeva si obligim moral, edhe të këtë shfaq gjithë këto gjerat, edhe këtu është folur gjithë mojë, jo vetëm këtu, gjithë andë është folur, diaspora ka kontribuare për luftën ose popullin Kosovës, shqiptarët, edhe ashtu në atë, këtu është grumbulluarë, ajo kje përflasim, ajo mbledhja kje unë bajta të nata në Danimarkë, si po shifni kishim bi njëmi njërë sa kishim. Edhe mirë po flitet për diasporën, po kush ishin këto njërës në diasporë? Unë do njëre kam djerë vetën, edhi nuk është në regullë, nuk është duhet të flitet shëmbëll për ekspersonat, për mu ose këti ose ati. Por, një faliminderimit, edhi, meriton kjo popull, kjo diaspora, edhi, këtu së mund të ledzojmë, të se ledzova una, në këtë listën ke pa më bashkë, kishte 521 persona, do, kje kontribuonë në atë moment aty kje i përë. Vetëm nga Danimarka, apo... Kjo është vetëm për Danimarkë. Vetëm në atë kohë. Edhe këtu spasifikon në letër, këto pare ishin dërgore në keverinë Kosovës, kje ka pranuar... Te kush ishin... Kush i kishte pranuar këto para? Zotni Isa Mustafa. Po. Unë pata një thirje njërë e shkove në bond, në emër të komunitetit. Unë i thasha atyne, këto ke bet kjo fushat atash, të jetë direkt edhi të shkoje për armatim. I keni për cilur pas ta ju, Zotis Seferi, pra se ku kanë shkuar ato paroa, apo vetëm ja keni dërzuar Isa Mustafës? Unë personalisht parate nuk kam transferuar, që unë kam kjene kryetari, por arkatar ka kjene Neat Zymberi,
ka qenë ai Ndjerisa Dushi, edhe këto janë ato personat, ato në realitet kanë dërguar kjeverisët të Kosovës në bond në Gjermani. Në gzil atëherë, po. Po. E dini ju si kryetar, pra pastaj që kanë shku deri në vend ato paro, apo çfarë kanë ndodhur? Unë në do një korrespondent nuk kam marrët, se aty pastaj, do shtë ato kanë komunikuar me atë zyrën ke kanë patur atje për 3% ke ishte përfshire. Unë pe atë në mënë nuk o di, vetëm kam letra këtu ki janë të pranore dhe janë të dërguar. Pa. Edhe për mua kjo ishme rëndësi ke në qëfare distancë ka në shku ata, edhe të kemë gjithë këto emnat edhe bjemrat, gjdo njeriut, sa ka vanë. Do të nga të regoni disa për i fotografive të cilat i keni atë, dhe që ti komentojmë, pra, do të kemi mundësi që për mes kamerës ti fokusojmë. Këto fotografi këtu? Po, fotografit që i keni atë. A, okej. Disa për i fotografive, kishit me Albin Kurtin, pasta edhe me Adem Demoqin, janë nga aktivitetet sigurisht. Për në realitet, kjo është një për fotografit kë ishim atje alternative Kosovës, kë ishte kë përmendëm në Washington DC, po. Po, kjo është letra kë me ka dërguar Vaca Ademi, kur planifikonim këtë vijen Australi, edhe për këto do bëjmë pak si është. Këtu jemi brenda kuna kënërë. Në realitet e shumë respekt në dhana atje dhe në prit në shumë mire. Keni marë pjesë pasta edhe në Kongresin Amerikanë, kemi edhe video në ekran, është video e aporë. Po. Për mua kjo fotografi këtu është me shumë rëndësi. Kush është këtu në fotografi? Këtu në realitet jam unë, është Shpëndje dhe zotë profesori Mylein Feza. Po kjo është në fundit kër filloj luft në Makedoni. Në 2001-ën. Po, 2001-ën, dhe realitet më datë të tre mu i shtatë. Ju pastaj u këthyët Makedoni, pra si vullnetar, por t'ju bashkan gjitur luftës, pasi që përfundoj lufta në Kosovë. Pasi që përfundoj lufta në Kosovë. Ta. Atere, une u këtheva, nuk dinja ku të gej, shtapin të përgjithshëm nuk dinja ku ishte kur grumbulloheshin, edhe më ndimuënë Zotëni Mylein Feza me Shpendin, me qonë atje ku ishte shtapit të përgjithshëm, aty ishte një Zotëni kë pranonte dhe kë ashtu mu dhe një rast ato dhanër do shpegime dhe gjera tregonin për luftës i kishë filluara, gjithashtu Zotëniu Shefik Gjaferi me nofkën në kravat ishte aju i pranon të këto vullnetarët dhe finansët dhe gjera. Mirë po, nuk di, do shta unë, si shëm jaftë të matë Petrup e Digja, edhe nuk i mbush asunin, po më shumë ato ishin bindur, që më njohën disa ke ishin aty për aktivitetet ki kisha ba unë në diasporë, edhe ato se gjeronin vetëm ekonomikisht në ndimoj, unë në realitet kisha shku pregatitur atje, edhe, me financa për vete këtë fërnizojmë me ato këtë do të këtë nevoje, edhe kërë më thanë këtë kanë nevoje ushtarë kanë atje, po i duhet më shumë mjetë pare këtë uniforma, armët dhe gjerat. Edhe unë ndavëm me ato, si e patë kam këtu Zotëni Gjaferi këtë kanë në shkruarë, këtë kam dhënë një 10.000 atje në atë kohë, për të ndimu. Mirë për në refuzova këtë këthejmë prapa në Danimarë, unë me këmë ngullje desha, edhe atëre pranone, po pranone me kusht, ke unë të angazhojmë të ndimoj të plagosurve.
të ndimojmë të nxjerrim jashtë për të shëruar. Edhe kë unë nuk u ktheva në Danimark, po unë isha edhe rryva në ashtu quajtur Makedoni. Aty e kam patur kontakte dhe mikë shokën në për ato fshatra rreth Tetovës, se shumicët për ato, në realitet një pjesë të madhe janë në Danimark. Edhe kontribute shumë të madhe kanë dhënë edhe në Danimark. Në Danimark shokjata 97, një shokjata fshatit Dobrosh, kalojtën një rol të madhe. Shokjata Zejne Lasani kalojtën një rol të madhe. Për organizimin, kjof për fushatët, kjof për protesta kur bëheshim, veç ishin kompakt këto shokjatat. Shokjata Pres pasi e patë, kishë dhe në 120.000 aty, atë bashkët të natë. Edhe të ke patur këto, ke kisha njohur këto njerës, atëre shkova në fshatin Dobrosht, direkte kërkova atje dautin madh, dautu sejinin, që me atë kam kjene ashtu, edhe dinja doktor Shabani ka kjene aty, edhe aju kishte ordinansën të vetë. I thash atyre kështu, kam marrë një obligim të ashtu, kanë obliguar, këtë e kam si detyrë, edhe duhet të ndimojmë, edhe, por më informoni ku t'i gejmë këto njerës, që e dinja Shabani, isha mjaftë sigur të Shabani doktori, ajo dhe Dobroshtit, ajo ishte informore. Ata më thanë dhe duhet të shkojmë në Radush, po ishte bremanet kështu pak të filloj të eret. Mirë pa atere në përtere Makedoni, në të rrugët kryesore, dhe ku kishte këndë dhe gjera, kishin formuarë punkte ushtarët Makedonacë, edhe zdo ashtu e në ndalnin, edhe. Mirë po, në këtë rasë për fatë të mirë, neve nuk kishim vetëm një kalashe, një dy alti, nuk ishim të armatosur të tre, po unisëm e kështu shkome në Radush, në Pritne, dhe pe aty pëstaj, filovi ajo puna, isha për obligore këtë bëja të punë, në vazhdova gjerë, në në përfundim, në në shkru marveshja. Po, mirë po, që më befasovi, edhe jam pak dëshpëruar, asë njeni për këto nuk kërkovi e sa për mu, a e përfundova të obligimin unë, apo jo. Po e sështë me rëndësit se kam shumë bashkëdhëtarë kja në Mirinjohës, atë punë kje mora unë, edhe, me të mundë si kje pata, unë mentoj se përbalovë. Si pas gjithë këti kontributi për Kosovë dhe për Maqedoni, jeni i kënaqur me Kosovë nësot edhe me shqiptarët Maqedoni? Me shqiptarët si popull, po, edhe. Si shtete, pra, si institucione. Si institucione, si shtete, edhe kur nuk është të mjaftë, po kjam lumëtur, kjam këtu sot në Kosovë, edhe kje përjetoj lirinë, ta shkur themi shëkyr zotit që unë nuk jam shumë fetar, po edhe pak kena punati në pjesë veriore. Po përgjithrish mund të them po, mund të them po, naturisht qeshe kombëtare do shta merë kohë, se ne me sheku shqiptarët edhi kemi kjene në presionet të ndryshme, në fukit të ndryshme, merë shambull për Bizant, për Romakët, Bizantët, Osmanët, Slavët edhi, edhe këtë qëputemi totalisht që do të marë, do shta edhe pak kohë, jam knajkër si e situata momentalisht fundi disa vjetë këtu në Kosovë. Tash, kërë për cilë media do njëra po shofë komentet, janë shumë kujdeshëm ke mos prishin
Ndërkombëtarët. Me ndërkombëtarët edhe së pasifikisht me Amerikën e dhe gjë. Mirë po englesit kanë një fjale kje thune, if the baby doesn't cry, the mom don't fit. Do të thotë një popull, e shifë atë shovinistin të mathë, edhe Vučićin, a i ku të shkojët dherë në lotë krokodili. Ta, ta. Gjithë më bëhet viktim, kjajet, kje nuk ungopet me asë gjë, më kupton. Edhe ne, dhe në kombëtarët edhe duhet të digjojmë, po kur vjen punë të mbrojmë vendin tonë, duhet të jetë prioriteti i parë. Pëstaj neve, po nuk u tentojmë të mbrojmë gjerë pikën e fundit, naturisht nuk u japim arsye kja ato të në mbrojnë në neve. Se ato të shmund të në lirojnë në ne më shumë, se ka në liruar. Edhe populli duhet të bindit si këtu, kjo është mentimin personal. A keni dëshirë për një bashkim kombëtar? Andrë shpresa po, pëse me thani. Jo vetëm atë, unë do të kisha dash me bashko, edhe Arvanita si Qamrine, edhe Shqipt, edhe bile dhe Arbanasit, për lërë me Arbreshët ata nuk usilim, po këto kjanë rreth kufive, normalisht ke, ajo është ndre edhe shpresa, po ajo gje mund të vjenë në mënyre naturale, ajo mund të marrë e të konë, ne e njere për ere, duhet si po shkonë punë atash të sigurojme edhi, të sigurojme edhi Kosovën njera. Kalim të këtjesa a fundit, ku do të komentojmë disa figura të cilat i kemi përgjithu, figura kryesore politike shqiptare. Shohim fotografinë e parë, pra është Albin Kurti, kryeministri i Kosovës. Po. Në fakt, kur e keni takuar për herë parë Albin Kurti një? Albin Kurti në erën të parë kam takuar sa mbajment 97. Albin Kurti, Bujar Dugolli, Dritën Lajshi me një grupë studente në artë në Danimark. Dhe unë si u dhe eksë atje dhe të ke patur ato lidhjet kontaktet, edhi mundëm, patëm sukses të takojmë ministerin jashtëm të Danimarkës. Po në këtë rash, kumëve të mune, Albin Kurti, Bujar Dugolli. Edhe unë isha më shumë si përkëthys, në realitet, unë veç kisha kaluarë, i kam këtu rezolutët kje kam kaluarë kunder Slobodan Miloševićit për mbylljen shkollave në Kosovë. Unioni Studentor të Danimarkës, kaluarë një rezolutë, pëstaj kaluarë rezolutën Unionit të Evropejnë, edhe këto në realitet më dhanë një armë, si të mund këtë bashkoj këto dy zotrinë të me ministerin të jashtëm, Danimarkës. Po si kryeministër sot, si ishin një Albin Kurti? E realizumë takimin, pas ke fillova të përkthej pak, dhe në hyni në disa gjera, më impresionoj shumë me memorit të ati, me ditët si tregonte, me datat, me emratet. Edhe unë u tërhoqja e lash vetët të flasë. Mirë po këhë, takimi ishë mjaftë të sukseshëm, që edhe midja shkruënë pëstaj. Kur dollë më jashtë, edhe do nisëshim të zbresim poshtë, u apë shensori, edhe këto të dyrë, unë si më plak, më apë në mua rrugën të rrë. Jo, thash, këtë rrë ti edhe prekabile, me dorë shtyva, thash një ditë do t'jesh u dhe hekshë Kosovës. Përgjigje pyetjes tuaj, po, jo pëse e kam takuar, pe atere unë më nuk e kam takuar, edhe asë nuk kam dëshirë, natërishke të përshëndese, tash u realizo, ajo shpresa ime, ki i thash atene, mirë po kura në burk, unë pata fatin e di, arda për Danimarka edhe takova prindrit, në realitet nuk u disha ku banonin, po profesori Bujar Dugolli bashkë shkuma atje, më dhanë edhe ato një impresion patriotik kështu, edhe me gjithë se dinin ke Albinisht. Pra ju shkuat e vizituat në burg? Në burg jo, në shpi familjen. A në shtëpi familjen? Po. Edhe kjo ka kja në krejt. Për gjige, është në mentimit tim pozitiv, atë ke përbëhet
momentalisht këtu në Kosovë. Po, Tala Xhaferi? Po, Tala Xhaferi... Në pika të shkurtra, sepse jemi farën. Po, kam mendim të lartë edhe për zotin Tala Xhaferin, për biografinë të ati, për kompetensat të ati, si kryetari i parlamentit, po tani e kemi edhe kryeministër. Edhe... Për herë të parë në histori. Për herë të parë në historinë e Maqedonisë Veriore. Po, edhe... Po, me respekt edhe meriton, pas mendimit tim. Po, kalojmë tek fotografia e fundit që është Edi Rama. Po, për Edi Ramën, Edi... Nuk diku të filloj si të komentoj, po disa gjera me këto fërkimet kjanë në edhi, nuk u jam shumë impresionuara, disa gjera me këto evropejnët edhe gjera të ka bërë këto të semnët ke kam bajtur ato mbledhjet gjera në Shqipëri, nuk u di për asocionet ke ka dhe në mentimet sa për të të valdashtu edhi, edhe përndaj unë viteve fundit e di, më shumë kam kënë orientuar atje ku jam në Makedoninë Veriore, këtë unë tash, edhe Kosovë. Faleminderit shumë edhe njerë për kohën që keni gjetur, tjeni pjesë e misionit personale, të sjelni ato copëza nga aktivitetet e juaja për çështjen kombëtare, pra ju jeni munduar të përmendni edhe njerës tjerë, ju vetëm të tregoni për punën tuaj personale, por ja që brenda një emisioni, unë besoj që është lënë edhe shumë qka pa treguar, shumë qka pa thënë, por besoj që do të kemi mundësi të takuemi sërish dhe të realizojmë një pjesë tjetër të emisionit për të ndarë, pra gjithë punën dhe biografinë tuaj shumë të pasur. Zunjë Shkrinare, unë ju faleminderoj ju, kemë dhatë këta hapsire, ju kam përcjell disa ere kështu, më kemi pëlqyer në emisionet tuaj, edhe të ndajshë e para edhe ke kam pranuar. Faleminderit, kam edhe disa ofertë të tjera, po këtu është një fillim kështu. Shumë, shumë faleminderit. Faleminderit shumë, knasi. Shikues të ndëruar, unë ju falendroj edhe juve për vëmendjen, ndërkaq me emisionin personale, takohemi të shtunën e ardhshme me një tjetër personalitet, deri atëherë natën e mirë dhe mirëmbëjtje.